Prokuroria e posaçme ka çuar në kuvendin e Shqipërisë një shkresë ku kërkon ndryshimin e masës së sigurisë për ish-kryeministrin Sali Berisha. Mësohet se ndaj Berishës kërkohet të ndryshohet masa e sigurisë nga ajo e detyrimit me paraqitje në arrest me burg ose arrest shtëpie. Akuzat e ngritura ndaj tij lidhen me privatizimin e ish-kompleksit Partizani më shumë se një dekadë më parë. Aktualisht në arrest shtëpie është bashkëshorti i vajzës së tij Amar Bormaltezi, i cili u arrestua me urdhër të SPAK dhe më pas u lirua nga gjykata e apelit. Atij janë bllokuar edhe 25 pasuri. SPAK-u ka caktuar ish-kryeministrit masën e sigurisë detyrim paraqitje si dhe ndalim të daljes jashtë vendit. Megjithatë, Sali Berisha ka refuzuar që prej fillimit paraqitje në gjykatë. Berisha nuk është paraqitur në gjykatë në tre datat e caktuara, 6 nëntor, 20 nëntor dhe 4 dhjetor. Në njoftimin e SPAK sqarohet se si kryeministër Sali Berisha kreu veprime aktive në kontrolla administrative për të ushtruar presion dhe dha urdhra konkret për përfundimin e procedurave të privatizimit në favor mes të tjerëve edhe të Maltezit, bashkëshorti i vajzës së tij. Po ashtu sipas SPAK ish-kryeministri Berisha kreu veprime aktive për të vendosur në dispozicion të Maltezit struktura të ndryshme të administratës shtetërore për realizimin e procesit të privatizimit të pronës shtetërore, Sali Berisha i ka cilësuar akuzën ndajtisit pa baza dhe të motivuara politikisht. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.